A mirë mërama, mirë se keni ardhur, falemderit për pjesë marrjen tuaj, ne në Ulqin ndihemi si në shkodrën tonë. Ju falemderit. Bosh, Zotin, a ma keni kohë në temi. Më së qesh më e kërnesh, pa ko qysh në dhe që ko dorë për i shpijet, a lo sa fëthuj më se pruft krytë jara për në zësë. U di që atër ishin e ko gjithë për të shpëtë qëti ko fillu me birë, o të fika i rokë, për kështë e ko po zësë, për në marë zësë. Për mu pas kalujt me që. I një gjojë, që ku gjesht të me shku? Do të në e një cipë para të mbrava. A ti në ti, që ku gjesht të me shku? Uuuu! Që ku gjesht të me shku? Pa ku jenis, ma për si kësi, ku jenis? He? Ku jenis, mërë? Që mu kudi? Që do të mu se ku gjesht të me shku? Pa, a një shku mu shë jam unë i mërë? Që jeti, që kemë e gendi, që kemë e gendi? Si që kemë e gendi? Jam të kërë e jote, ma të ro Nuk e që i fëtyre kohë. Si për fëtyre kohë, o të i të rafë pika. Am ki kohë për me? Nuk e që... Frajetje, që keme nga keme të dhurëzën që qeve. Nuk e që bëshë... Nuk e që bëshë këna nejë. Këna nejë një kështë që këna... Që po këna nejë bëshë... Nuk me mëtë nuk e një që këna nejë. Qina në të mëtë këna nejë. Rafë. O Mario. Dhe më dohë më mua si e kivallit? Ja, dhe me zjarë mujin. Dhe me zjarë mujin, e? Që të njeri këtë fotografitu? Urta, a është të kukin atë arë bosh? E këmë duke që i fëtyre poma, dhe këmë. A zjolla? E të rafika. Për këtu i e ti marit tjetë. E kush jam ti? Si kush jam ti? Kush jam për? Ti? Ti kush ti? Unë jam kurriem jam. Ti të hongë të drejt që të hongë në këmë në trove. Ti e kurriem të drejt. Ku pas kjesh mamë? Për tak të a jetë ta, a jonë, a jetë i të fitu. A që po fit, fit me më ushëm, pas a kanë fabrike mire e që i ka po. E ko, a së fitë dhe të fitu, pa jonë fitu i për i tjë. I ti po ti? Me qa? Me pene të të të. Me pene të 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 ki po. A i kje këtu? Kena ka të fmi, i kena një shtetit. I kujtove, i quat mamë për ta e shka në pinë. Hajde me, hajde që kujmë shkitë. Hajde se përbojnë të njoja seri në e pajës. Nuk shofi ty, më shikjojnë mu. Se me që qëmë ty? Kujtojnë se jam i mua. U të këmë shqitë keqen, për që përbojnë të këmë. Këmë shqitë keqen të atë. Hajde me shqitë. Papagall, jo pështë nësë me kongën, saj omën qënë këqyri. I
Cilina vjen nga pylli, le ta të gjoj e veshi huna dhe brylli. Je bryll, tung, korbi, jena bo fuqi i maroti. Për shpetje të në migo, o ca të familje i njish, na të konin se zbom, poq poq, qërdukla, se na konhu pukla. O mik, jeni i mërkullushe, na të konin nga zhaba, es pret koca, se drilën pashteje, qau harduca, të presh të biruca. Të me miku jeni shumë simpati, i rinqi fërë të fërë, këna e kongen, o i rinqë më shafiq, jenë tësh, ma bërë me do, a e lam ju, më dhizeza. Të me mik, ma që lesh i kresh për pjetë, jam mos i morë, djali i dojsh që pa vajzën e halës, sa ja pa përtizëm si bullu shtarake, lëtaraj nga fisirit. Jo përshdes me kongen e qyqës, ku ku i shumë. Të me miku të kam zërë, gusha ku që i bota, me kongen mas mullarit barën put për smarit, një përshlej, qëllë, po koshi, nuk jam brigatir të doshi, e ja, poc, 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 poc. Mi e mrama atë të me miku, me së ashtë një është pak special, përshdes të pëllake për pëllake, që me duket si të pëllë, je dysh se njësha e në bërë bërë. Ma bënë me nërë zemër se padrilën, am shori ytë kanë zemër, ytë plost pikët plost. Oh, jam i pensioniste, për shte stafin e të vëmikut, jenit me revolushme. Pash zotin, na që të zoni me kongin, në rase e kini, e? Shqipni nuk e përqni! Se shumë kush për shkëtini! Kjo shime jetë! Më pullë njësa t'je me cëtë! Ma për me dole! Dhe mik, jenë një pensionist, në nëse më ato këmë përmëllushme, duke patu parasysë se në edhe nuk përna qëhë, nuk përna qëhë, mo pensioni, duhet përshdes dëshnojnë për atrilën djeqve seksi rrip, alo ju se kanë fillu mo dërmu. Të të miko, jam ujko, përshdes lëvnen, me kongin lakurit që me durë në gjepa, se ma ke qunë ishin kokën, hongësha me qëtë pupla, ma bërë me kongë, natën, natën. Me kash po e mbyllim mesajet tona, miru pafshim nesër në tjetë nërë, qëndronin shuqërinë të vëmikut në emisionin qëndronë të lakë. Vazhdojnë kufizimet e energjisë elektrike dhe parlamenti vendosi ligjin për kujin në nëmboqe të afusimin. Natën. Aktori e Drane Gjeja është kandidate për qëmimin e artë në shtetin Shqiptarë. Nuk kërkojnë për jështë dhe i dorë të rëkenje për tëllë, ne do të vijojmë programin me kam dhe morë, kryetarë për shtetje. E këtu nuk bëhet nami. Vjetë për ju, lutë me nami. Thank you.
Mirë mbrëmë! Mirë mbrëmë Olqiti! Mirë mbrëmë Olqiti, mirë së gjithë! Këna kanë si tjeshtë të konshme, sa herë një në Olqit, sepse është inspiratori mërë mërëdhushëm, një publik i mërë mërëdhushëm që në kuptore në du drogetë. A ti që po thonë Shëpën Gjita? Që po thonë Shëpën Gjita? Olqit e shkodër vë avutër! A në këtë një kërë. Nuk po thonë për me ju shqitmen, po kem shëtit në në shdoven, në Saronda e derin kelmen. Tu i punu në akanera për i të nomën si a derin për ti, tu i rujt delet e tu i rujt ujt. Në komën këtë hitë shëtër, në stjire po të me hopi kënër. Ma një që po të me thoi këtë, që i e blok e dhe nërbrek, e si e blok që e më shumë për në shkund të dirë sa kërën. Dikun këna bo humor, dikun tjetët në kanë mos, por. Po thonë këna shëtit, e më thonë erli i dit për me boj visi, a tjetër në Amerikë. U të regu me shumë fort, mërë me vizën pashakort, nëri nëse hyt me avionit, dhe zbit nëse pas zakonit me aeroport të Washingtonit. Kur zbrit me që me po, shirësh i mushën plët në gëro, se thonë me spakadel kërkush, kur që gëruja e zëldit mushën. Hapëni, hapëni, këta njërzis, se kanë orë gotësi e qazimi prej malëzis, kanë orë elkas me bi gafe e me nëknash me hoka e me lafe. U afru, zoja më nëne, edhe ta fërt ma ka ame, kur ju shëfën sëpërë në shkodrëne. Ju kam pata, ju të në kanë, se këtu në Washington të manë, të vë shkodrë, në dhe të vë të udër dhe i mërë gjamë. Bërë që është pushi rakishtojnë.
që zinë të gazë, mos e kejdo me shizirë, sa është t'vi nuk edhe shpite me. Jo më jash sati, sati, rrush. A derë bije po afri kush. Thank you very much. I had one question for you guys. You think only out, out. Albania, what about? About e përvojshet sirës. Politikën se rështesë. Ska na punë pas ujë asë rita, veç të u shohë në kalët dita. Dhe me këtë në bërë dhe hopa, po më duke se ishë pasë në bërë brapa. Në në mërë së të bërë mirë, pigu i mirë një jetë të pështirë. Yes, I help you with trainime, seminare në qëllime, kurse në balakasime. Shkurt në zopi leshmizime. Dhe në mërë kurse seminare, në në mërë me bërë, me bërë. Oh yes, I help you. Betray, betray. Medullar, okay, okay. Amerikan të këndë rinë, mi që këna pa janë stile? Po fillove që në lykë, a pa të nisit mu për ty. Herë fillim të thonë, okay, ma në i dorë si në omen këtë. Nasit omen e të kuseshin, e të përfumit në omen neshin. E di, bota në një mënë, por jo e sa të kushkujtonë. Qovë se ne du të një mojnë vedit, kërësorja të përsojnë shtetit. E të punojnë këtë rinia, se s'kanë botë që shtetit.